Rusia ka fajcuar Shtetet e Bashkuara për një sulm ukrainas në Sevastopol të gatishullit të Krimes ditën e diel, ku mbetën të vrarë 4 persona përfshirë 2 fëmijë, duke saktësuar se rreth 150 persona të tjerë mbetën të plagosur. Moska zyrtare paralajmëroi edhe me kundërpërgjigje. Ministria ruse e Mbrojtjes deklaroi se raketat e përdorura nga Ukraina në sulm ishin të llojit atak MS, të furnizuara nga pala amerikane, se funksionimi i tyre ishte programuar nga specialist amerikan dhe se ishin koordinuar nga satelit amerikan. Ndërkohë zëdhënësi i Kremlinit e cilësoi sulmin si barbar dhe akuzoi Shtetet e Bashkuara për vrasin e fëmijëve rus. Ai rikujtoi për mediat komentet e presidentit Vladimir Putin, i cili së fundmi tha se do të godas vendet që furnizojnë me armë Ukrainën. Administrata amerikane furnizon Kievin me raketa ATAK-MS prej më shumë se një viti. Sistemi, sipas prodhuesve të kompanisë Lockheed Martin, u lejon trupave vendase të godasin objektiva deri në 300 km distancë. Por zëdhënësi Peskov u tha gazetarëve të hënë në Moskë se përfshirja direkte e Washingtonit, si pasojë së cilës civil rus u vran, nuk mund të kalojë pa pasoja. Kua do të tregoj se cilat do të jenë ato, nënvizoi Peskov. Ndërkohë ministria e jashtme ruse thiri për sqarim ambasadoren amerikane në Moskë, Lynn Tracy, përpara se të shpërndante një deklaratë ku denoncionte përfshirjen e Shteteve të Bashkuara në një masakër, e cila nuk do të kalojë pa undëshkuar.